Po mirë, po për moralin e Bukhariut, mund të na flasësh pak? Imam el-Bukhari, Allahu bëshirov pa dyshim, dhe më thënë ka pas moral të lartë. Allahu subhanahu wa ta'ala ka begatuar me virtyte shumë shumë të larta, ka dëshmuar për të njerëzit e kohës ti, djetarët e ymetit, e ka qenë durimtar i madh. Ishte mirënjohës, ishte i thjesht, ishte i qiltër, i sinqert, ishte zahid, nuk e kishe bedi, nuk e kënaqësi të kësaj bote. Ishte bujar, mikpritës, zemërgjerë, falës, tolerant. Shpenzonte shumë rrugt Allahut, ndihmonte njerëzit, bënte mirë, ishte dhe bamirës, shkonte mirë me shokët dhe me miqtë, nuk ishte smirë të tjerët, e ruante gojën, nuk e fliqte gojën, ishte shumë i kujdesshëm dhe shumë i sakt kur fliste për transmetuesit, nuk e tepronte, kur nuk përgojonte njerëzit, përveç rasteve kur i duhej që të fliste për biografinë e hadithit dhe ishte shumë i për biografinë e transmetuesve të haditheve dhe ishte shumë i kursuar, i kursyer, shumë i përpik, shumë i sakt. Bënte shumë i badet, farte në mos date, agjeronte, kishte knonte rregullisht Kur'an, bënte dhikr Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra, dietari spikat me virtytë e tij, me cilësitë e tij, me moralin e tij. Këta njerëz që flasin kundër Buharit, këta, si edhe jo, dhe më thënë, për të mos thënë, dhe më thënë që ka njerëz që flasin kundër Buharit, Allahu në rrugë dhe nuk e besojnë Kur'anin, nuk e besojnë Islamin, ata urrejnë Islamin dhe përndaj flasin kundër Buharit.